Ma to shjemi në fund, po... Na duhet të jemi shumë më korrekt ndaj deklaratave të Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe të studiojmë më mirë dhe të analizojmë më mirë. Nuk është e vërtet asnjëherë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë thonë për krahim shkëmbimin e territorit. Asnjëherë vetë, madje, kur e kanë thonë? Ja, ja. Asnjë zyrtar i lartë ka thonë kështu, të lutem. Ata kanë thonë, pavarësia më spori dijeni që është punë e kryme. Popove shkon kundër atyne që po thojnë, e na rrezikon pavarësinë. Çështjen e marrveshjes gjithë përfshise keni me bo që është doni ju. Po, qilë një të në temat. E sa? Po kom i këshyra petu në fund. Edhe këto e ka thonë. Edhe këto e ka thonë. Por kësë saksia është i kjo. Por kështu nuk kanë thonë para të 2018-es. Kanë thonë nuk gudzoni me qitë të vilin të heqë. Që ku e keni në kushtetu që javë të ndalu. Ndryshimi është këtu esencial kur thot qilë në tash. Po. Dishka këtu lujti. Dhe këtu na duhet me kon korrekt. Nuk ka thon kufit. Qilni kufit nuk ka. Të gjitha, veç të lutem ti e ke pas ndaluar me veç kufit. Ti kimi, më skuzo me bisedu. Po aty ka thon tash bak. Nuk po reashtoj mas ti. Jo, nuk ka thon tash bak. Ka thon merroni vesh ju. Mirë të pe. Po në çështë me dej diet kom thon zban. Kjo po i vjen tash bak. Nuk thon gjithçka. Lutem, mirë, vërtet kanë pas kujdes që nuk po nxisim, nuk po thojmë na shkëmbim, po po thojmë nisni ju. Unë jam këtu edhe në fund i shoh. Mos u tutni për pavarësi, ajo është e kryme, ka thonë. Edhe kom që është e saktësia. Po mirë po, jo, këto janë, s'po thuaj se citim, nuk janë as parafrazim. Këto janë citim. Ajo që ka është për neve, mas me rëndësi, është me kuptu që nuk kemi problem ashtë të madhë me 4 shtete që s'na njojnë tjera, po problemin drejt për drejt e kemë që s'na një Serbia. Ju në kuptimin që neve na bënë qirak me na njojnë Serbia, por në kuptimin që na me ecëm në integrimet ndërkombëtare, respektivisht ato kombëtare. Pa të njohë Serbia, as për veti nuk mundet me hyrë atje. Këto dijeni. Bo, është e vërtet atë kjo, të ulë janë dashë ngritja. Serbia që jakin a ulë vetës pazorin, të thunë që s'po mund me e tu pa njohë në soj. Që s'po përta e në soj. Këtë e këndër ta. S'po me rrëshë me djohë kërë. Kret, kret. Jo, po, në dëgjë mu që apëtë thëmë. Na, s'na, mu së më interesan njohë e Serbia. A i vëqërit pazorin. O jepe të folë pa lidhje për djohën peqi dhe orë. Qysh me kushtë në mërbjen në kështë e analista forë. Po së së zbonë analist forë e kërë. Pa lidhje e kështu. Sa të më përdorim se se... Ju në shumë i kujdeshëm zakonisht komunikimin publik, zotë Klinopi. Nuk është kjo analist. Nuk është kjo analist. Unë e po të them. Njohën e Serbisë kur së më kështë interesu. Ky për keqë interpretën. Ky për keqë interpretën këtu me qëllim sulmi, pa nevoj. Mu për më doket pa nevoj. E i shumë kishë interesu asë e Rusis, asë anena se se këthej kryta ne. Ti, këto du të me kuptu. Problemin e kem që me hinë bëje, duhet me njoftë ku fit njën e tjetërit. Pik. Këto e ki pik, bre. Duhet me njoftë ku fit njën e tjetërit. Me që të gjithë bëje. Se s'ti bin që të 5 venet me në njoftë. Sepse, që ohë është te, thu, unë s'du me zhjithë. Shkomër e pinte sponjen ti? Shko ti pinte sponjen? Te leja të asë sponjen të pojtë për shko pinte sponjen. Dhe gjo, mas me rëndësie. Normalizem përfshi një e nërë si po. Ma to, kretë këto diskutime që po bohën, është për me dhonë përgjigje disa problemeve që pas shpollës pavarësis kanë betë pazidhura. Dhe këto sunim shelëm sytë. Ka mbetë e pazgjidhur çështja e veriu të Kosovës, se janë një popullsi kompakte që nuk na njeh edhe s'ka me na njoft kurr. Dhe na duhet me gjetë një zgjidhje. Dhe e preshevës Bujanovës... Analizë kusë kësha dhonë? Jo, kur kur reqë. Se s'ka kurë. Dhejtë më brisë marveshin, piki kja të punë. Edhe preshevëa Bujanovës e Medvegja, shqiptarë të cilat pa drejtësisht në sakër flasën për integritetin e Kosovës, disire rahatohme edhe smërzitën për ata. Kjo i bjen, bëni ju që ka dëni atje me Serbia, kevë në shtetin tonë dhe kry kjo punë. Kjo është edhe tërpshme. Në kjo në këtë drejtim, në aspektin me preshevë Bujanovës Medvegjë, me shqiptarët atje, është skandalioze. Në gudzojnë a këto me thonë,